që duhet jetë. Okej, do doja të përshëndesja zotin Erion Braçi, të cilin e kam në një lidhje telefonike në këtë çast. Zoti Braçi, ju përshëndes. Çfarë është ajo që ka ndodhur realisht në Divjak dhe çfarë mendoni për vendimin e marrë? Ku ti referoni konkretisht? Protestës sot dhe vendosjes së Traut. Ah, për protestën nuk kam ndonjë gjë më gjatë se sa të them që një tjetër akt i dhunshëm, i panevojshëm i Partisë Demokratike të Sali Berishës dhe i Partisë Demokratike të këtyre të tjerëve, me militantë, pa diskutim, me militantë të tyre, kryesisht ardhur nga Lushnja në Divjak, e që si vlen asgjëje, fare zero, nuk i vlen asgjëje. Ndërkohë që ajo që po ndodh në vendosjen në një gabine, në mes të rrugës, kontare, nga autostrada, në rotondën e Çermës, deri në plazhin e Divjakës, natyrisht është një akt thelbësisht i paligjshëm në referencë veçanërisht të kodit rrugor të Republikës së Shqipërisë, NNV 1520 dhe 24 të këtij kodi. Praktikisht, vendosja e atij trau elektronik si thuhet në projekt apo në dokumentat të cilat unë disponoj, pengon apo kthen me pagesë aksesin e lirë, lëvizjen e lirë të njerëzve, jo vetëm të banorëve Divjakës, po edhe të qytetarëve të tjerë të Shqipërisë, po edhe turistëve të huaj në drejtim të plazhit të Divjakës. Pa diskutim që është e vetmja rrugë kombëtare, jo rrugë rurale, po rrugë kombëtare, e administruar nga autoriteti rrugor shqiptar, pra në inventarin me autoriteti rrugor shqiptar, nga Velipoja, deri poshtë në Saran, që tashmë do të ketë një tarif për të shkuar në bregdet, në plazh edhe në vijën bregdetare, qoftë edhe për të parë, jo vetëm për të bërë plazh, po qoftë edhe për të parë. Pikërisht kjo është e paligjshme. Ka mbi 3 muaj e gjysëm që mundohem t'ia them çdo autoriteti të mundshëm në territorin e Republikës së Shqipërisë, përfshi qeverinë e Shqipërisë, përfshi ministritë në që janë përfshirë në këtë akt, përfshirë agjencitë e tjera, në varësit të këtyre ministrive, që kjo gjë është e paligjshme. Dhe nuk mundet që një akt rrugor kombëtar të kthehet me pagesë, për të shkuar në vijën bregdetare. Ajo çka unë do doja në fakt të ndalesha me ju zoti Braçi ka të bëjë me opinionin e shumicës në Divjak, në rast se në këtë protest padyshim ju mendoni që janë pak të... Po, të bëjmë një gjë të qartë. Banorët e Divjakës, edhe në rastin se ajo gabim do të vendoset atje, unë shpresoj shumë që autoritetet të fillojnë të mendojnë edhe të fjellohen, veçanërisht autoriteti rrugor shqiptar që administron edhe rrugën, e që ka të ndaluar të vendosë pagesë pikërisht në ata akt rrugor, apo të mirë atoj vendosjen një pagesë në ata akt rrugor, por edhe sikur ajo të vendoset, banorët e bashkisë Divjakës, që nga Çerma e sipërme deri poshtë në Karavastan, Adriatik, janë të përjashtuar nga kjo pagesë. Por, që pak vlen, sa kohë që ajo zona, i plazh, ato struktura ekonomike që janë atë plazh, janë të lidhura me aksesin e lirë, janë të lidhura me aksesin e lirë, e pa pagesë të qytetarëve të Shqipërisë, po edhe të huajve, turistëve të huaj që duan vizitojnë plazhin e Divjakës, duan ta shfrytëzojnë plazhin e Divjakës për gjellin, për ajrin, për ërën e për çdo gjë tjetër. Ju më treguat që keni më shumë se gati 3 muaj që mereni me këtë situatë. Cili është hapi konkret që ndoshta do merrni si pjesë e majorancës dhe qeverisë që jeni? Ndoshta keni pak më tepër fortë se sa mund të ketë vetë opozita, zoti Semir Korreshi apo Ilda Dhori, cilët po flisnin deri tani? A ka një problem në gjithë këtë pjesën e forcës, mundësisë dhe kujtun. Në momentin që ka autoritete që nuk dëgjojnë, forca, mundësia e tjera me radhë ka marrë fund. Kush nuk do të dëgjoj, nuk do të dëgjoj. I është dhënë arrogancës, i është dhënë edhe shkuarjes përpara me vendime të paligjshme. Në këtë pikë, fuqia, forca e çdo deputeti, edhe pse është në majorancë, mbaron. Mbaron. Është shumë pak se sa arroganca e Ministrisë mjedisit, konkretisht, që është përfshirë në këtë akt.
Keni komunikuar në mënyrë të drejtë për drejtë me ministren për këtë vendim, a mendoni që ka shanse të ndryshohet? Është nivel shumë i lartë, ky që po mbyesni edhe nuk mundet që të komunikoj me nivele tjera më të ulta në rast. A mendoni që është një vendim që mund të ndryshoj, apo e shini të pa shmangshëm dhe të pa ndryshushëm? Po pa tjetër, me çdo mënyrë të mundshme ligjore do të ndryshoj, sepse më lejoni që të sjellim vëmendje një fakt shumë të rëndësishëm, që vitet shkuara më parë, gjatë qeverisjes së Sali Berishës së dytë, besoj unë, i dyti, do këtë qenë ai, partia që përfaqëson ky kryetari i PD-së së Lushnjës, apo dy deputetët e tjerë që ju përmendët më sipër, kanë vendosur një tranë në thuajse në të njëjtin vend, pak më në brëndësi të rrugës, dhe ka qenë gjykata ajo që ka marrë vendimin për ta larguar sa prandaj. Dhe që nga ajo ditë e në vijim, nuk ka pasur tra. Dhe kjo është ironia e fatit në këtë rast. Në atë kohë, pjesë e betejës, apo në krye betejës për ta ligjore gjithashtu, për ta hequr atë tra që vendosi Bashkia e Divjakës në atë periudhë, në qeverinë e Sali Berishës, në rrugën nacionale që të shonte për në plazhin e Divjakës, ishte Partia Socialiste e Divjakës. Ishte Partia Socialiste e Divjakës. Dhe tani, për fatë keqë nuk dëgjohemi ne, por jepet udhë arrogancës në një ministrie për të bërë të njëjtën gjë që ka ndodhur kohën e parë, në pushtetin e Sali Berishës. Ju jeni një person i cili e vizitoni shpesh Divjakën, jeni gjithnjë aty, madje thuajse njihni të gjithë banorët edhe me emra. Një sekond. Unë nuk jam një person që vizitoj Divjakën. Unë jam deputeti që kam punën në Divjakën. Ju thuaj se njini të gjithë banorët me emra për të mos thënë të gjithë. A ju janë drejtuar ata ju? Vizitor është ky kryetari i PD-së së Lushnjës që ka udhëhequr këto akte të dhunshme sot. Ky është vizitor në Divjakë. Unë jam në punë në Divjakë, në kundrejtë. Çfarë bisedimesh keni pasur me banorët të cilët ju janë drejtuar për këtë shqetësim? Kemi ndanë të njëjtin shqetësim me gjithë banorët e Divjakës, të njëjtin shqetësim. Veçanërisht me ato komunitet ekonomik të rëndësishëm që operon në plazhin e Divjakës, që operon edhe në Divjakë, i cili pas diskutim që rëndohet nga vendosja e asaj tarife për të kaluar në rrugë për të shkuar në plazhin e Divjakës. Në rast se ata do të vijojnë me protestat, ata do të bashkohen në një nga ditët, ata paralajmërohen do të jenë aty dhe nesër. Kjo është një pyetje shumë e mirë. Me të drejtën, nga që kam parë, unë jam lëvizje në për teritor në Lushnje, edhe me që kam parë në lokale ku kam hyrë për të ndjekur se që pëndodha tje, më bëm përshqyrje fakti që nga Divjaka aty, janë një Lushnjezish, maksimumi 20-25 veta. Janë tarë nga Lushnja në drejtimin e këti kryetarit të PD-së të Lushnjës, që ka mësuar fjallën në mosbindjet civile. Se deri tani ky është marrë me tjera gjëra, nuk është marrë me këto. Kanë ndjekur biznesin e vetë, shumë interesant, me thënë të drejtën, biznesin e ti, ko pas kohë, e të cilin, autoritetet veçanërisht fiskale në këtë vend e kanë favorizuar ko pas kohë. Duhet ju bëjë një pyetje të fundit, zoti Braçe, përpara se t'ju falenderoj. Çfarë do të bëni në ditët në vijim në lidhje me këtë çështje? Do shfrytëzoj çdo mundësi ligjore për të kundërshtuar e për të rrëzuar aktin e paligjshëm që dy institucione, Ministria e Mjedisit dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar, kanë ndërmarrë për të vendosur atë kioskën apo si që thuhet në dokumenta, një tra elektronik për të kaluar në rrugën kombëtare nga rotonda e Qermës, autostradë, deri në plazhin e Divjakës. Çdo mundësi ligjore. Dua t'ju falenderoj shumë për lidhjen telefonike dhe opinionin tuaj, zotë Braçe, faleminderit. Ishim në një lidhje direkte pikërisht me zotin Erjon Braçe, në një lidhje telefonike i cili ndau opinionin e tij sa i takon situatës rënduar dhe protestës që u zhvillua pak çaste më parë në Divjak në lidhje me vendosjen e traut. Ai tregoi se i është drejtuar të gjitha institucioneve, kryesisht ministrisë dhe zonjës Mirela Kumbaro, dhe duket se ky është një vendim arrogant i marr nga ana e tyre, ashtu siç u shpreh vetë me fjalët e tij.
Zoti Braçe pak çaste më par, gjithashtu sa i takon protestës Braçe u shpreh se janë të pakta ata personat të cilët janë vërtet qytetarë të Divjakës në atë protest, pasi janë të ardhur nga Lushnja dhe vende të tjera në atë protest, sepse unë i njoh mirë tha Braçe dhe e di që nuk janë të gjithë qytetarë të Divjakës, megjithatë ai u shpreh rreptësisht kundër vendimit të marr, kategorikisht kundër vendimit të marr nga qeveria, madje kujtoi një vendim të pak a shumë të njëjtit lloj të marr edhe nga qeveria Berishës, cilin e kemi refuzuar në atë kohë, tha Braçe, dhe është të dishme që zëri ynë tani nuk dëgjohet edhe kur jemi në majorancë dhe në qeveri. Është e vështirë edhe për mua, pranoi Braçe, që të ndërhy dhe këtu nuk ka të bëjë më me çështje force nëse je apo jo pjesë e majorancës për të ndërhyrë në këtë lloj vendimi. Pati edhe një dozë ironie sa i takon bisedimeve që ka pasur me zonjën Kumbaro lidhur me këtë vendim, por e cilsoi një vendim arrogant të marrë nga ministria dhe nga institucioni i autoriteti rrugor shqiptar. Kjo sa i takon pikërisht situatës aktuale deri tani në Divjak.